nuk i kuptoj këta prindrit shqiptar që i thonë fëmijës, po që do libra ti? Një gjenje punë aty. Fëmija mund të ketë dëshirë të lexojë, të mësojë, të ketë më shumë dije dhe çuditem se si prindi, që vetë ndoshta nuk ka lexuar ndonjëherë ndonjë libër në jetën e vet, i pret dëshirën fëmijës për të mësuar më shumë. I pret dëshirën fëmijës për të ecur përpara dhe mendon se zgjidhja se si të ecësh përpara në këtë jetë është vetëm puna. Në të vërtetë nuk e kuptojnë që në qoftë se njeriu është i zënë me punë nga mëngjesi në darkë, nuk ka kohë për t'u marrë me gjëra të tjera, nuk ka kohë për t'u marrë me veten, nuk ka kohë të rregulloj mendimet në kokën e vet, nuk ka kohë të vendosi objektiva në rast se punon tërë ditën si skllav dhe puna që bën tërë ditën mjafton vetëm për të mbijetuar, pra thjesht po ha bukën edhe asgjë më tepër. Që njeriu të dalë nga ky kurth i fëmijës, duhet që të mësoj. Pra të mësoj dhe të di se ka shumë mënyra të tjera me të cilat ti mund t'ia dalësh në jetë dhe nuk është vetëm ajo puna nga mëngjesi në darkë që mezi të jep një pagë minimale sa për të mbijetuar. Prandaj duhet të lexoni, të lexoni dhe të mësoni se si të krijoni shumë burime të ardhurash në jetë. Jo vetëm të vareni nga paga që jep shefja për shefja juaj.